Kush ishin autorët e kësaj ngjarje të rënd? Shumica prej atyre që i kanë bë, sa ku mujtë me ndëgju mamën e tjerë që i kanë njoft, janë kanë policë cuari kësë vendas. Policë që kanë shërbyer në këtu në vendin e cuari? Po. Dhe që i kanë, paka shumë që i kanë njohur njëri tjetrin? Po, shumica janë kanë që janë njoft me njëve.